I gëzojmë sot 25 marsit miq të dashur dhe shumë kush prej jush të cilët mund të kenë ditëlindjen apo një fest familjar, një gëzim familjar sot gëzuar nga Wake Up. Gëzuar, por ndërkohë ne do të shohim tani se cilat janë ngjarjet kryesore dhe më interesante të shënuara pikërisht gjatë viteve më 25 marsi. Nisim me ditën ndërkombëtare të fëmijës së palindur. Kjo ditë u themelua nga Papa John Paul II dhe përkon me ditën e shënmërisë, ditë kur Maria njoftoi se priste të lindte Jezusin. Për të ngjyrimit fetar, kjo ditë synon të shpërndajë kulturën se çdo jetë njeriu duhet të respektuar dhe dinjiteti i njeriu duhet të respektohet në çdo situatë. Shteti i parë që ju bashkua kësaj dite ishte El Salvador në atë që e quajti dita e të drejtës për të lindur. Mm-hmm. Bravo El Salvadori, ndërkohë një fest që bashkon në shtetet europiane 25 marsi, kse radhe i vitin 1957. Për të parë u krijua tregu i përbashkët europian që përfshin dhe Francën, Gjermaninë Perëndimore, Sukoi, Italinë, Hollandën, Belgjikën dhe Luksemburgun, cilat në 57 në shkruan traktatin e Romës për krijimin e komunitetit ekonomik Europian. E hasni gjithandej me akronimin EEC, i njohur si tregu i përbashkët, më shqip dhe më shkurt. Puna dhe kapitali u lejon të lëvizin lirisht brenda kufive të komunitetit, traktati i bënte thirrje për një parlament forcuar europian, krijimin e një banke qendrore europiane të monedës së përbashkët dhe një politikë të përbashkët mbrojtëse. Përveç një tregu të përbashkët europian, shtetet anëtare do të merrnin gjithashtu pjesë në një treg të madh të përbashkët të quajtur Zona Ekonomike Europiane. Kështu që në 25 mars kujtohet në nivel europian edhe pikërisht kjo ngjarje e vitit 1957. Ndërkohë që në vitin 421, në 25 mars, Venecia themelohet në mesditë sipas legjendës me përurimin e kishës së parë, atë të San Giacomos në ishullin Rivoalto që u shënua nga rënja e këmbanave në orën 12 mesditës. Kur lombardët pushtuan Italinë në vitin 568, shumë prej banorëve u hodhën në ishujt e vegjël. Me kalimin e viteve këta ishuj rreth 100 të tillë u lidhen me ura ose gondola duke formuar Venedikun ose sot Venecian. Në vitin 726 venedikasit për herë të parë zgjodhën dogjin e tyre, domethën duk, duks, dus, lider udhëheqës. Mm-hmm. Dhe kështu u finalizua pikërisht dhe krijimi. Okej, okay. Menduam të sillim tre ngjarje kryesore që lidhen me 25 mars, ndërkohë vetëm pas pak do të diskutojmë në studio për një raport i cili është i vitit 2018, janë bërë bashkë të gjitha ankesat që kanë ardhur nga njerëzit cilët janë ankuar shumë jashtëzakonisht shumë që janë diskriminuar apo janë larguar nga puna kryesisht për shkak të bindjeve të tyre politike. Do të bëjmë një analizë të gjitha fakteve dhe raportit mbledhur dhe të bërë publik pikërisht nga Komisioneri për mbrojtjen ndaj diskriminimit në fushën e punësimit. Që do ta kemi në studion e Wake Up vetëm pas pak, mos u largoni që ndroni me ne. Ky ishte Post Malone me Wow, rikthehemi në programe dhe Wow kanë bërë njerëzit pasi kanë parë gjithë raportin që ka ardhur nga Komisioneri i Mbrojtjes ndaj Diskriminimit. Është një raport i cili ka shqyrtuar për gjatë gjithë vitit 2018 ankesat e qytetarëve cilët janë diskriminuar apo larguar nga puna për shkak të bindjeve të tyre politike. Pra dominon arsyeja kryesore e gjithë largimeve apo diskriminimit në punë për shkak të bindjes politike që njerëzit kanë. Ankesat e paraqitura në fushën e punësimit janë drejtuar përgjithsisht drejt institucioneve të administratës publike si rezultat pikërisht i largimit nga puna. Tani janë drejtuar ankesa në fushën e punësimit dhe kanë patur si bindje politike për gjendjen shëndetësore. Pra i marrim gjitha kategoritë me radhë. Pas bindjeve politike vin gjendja shëndetësore, përkatësia në një grupim të veçantë, gjendja arsimore apo edhe mosha. Pra ndër arsyet kryesore pse njerëzit janë ndier apo kanë qenë të diskriminuar në fushën e punësimit, kanë qenë 287 çështje të cilat ofron një gamë të gjerë të ankesave të parashtruara dhe për të mësuar më shumë se si ka qenë i gjithë procesi edhe çfarë ka dalë në pah nga ky raport, sot bisedojmë pikërisht me Robert Gajdan, i cili është komisioner për mbrojtjen nga diskriminimi, ka mbritur në studio. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Ndërkohë tek ne nuk e mos u lo fare se s'ke përgjigjur asgjë. Po ta them që në fillim. Mirëmëngjes Robert, edhe me ajsa ne pam deri tani dëgjuam dhe gjithçka i kemi le të themi hedhur një sy këtij raporti të gjitha ankesave trajtuara nga ju në 2018, duket sikur prevalon pikërisht diskriminimi i bindjeve politike. Nuk e di si ka qenë situata në të vërtetë, sa ankesa keni trajtuar deri më tani dhe kryesisht pse? Të rrath parë faleminderit një herë për mundësi. Faleminderit ju. Dhe ju përgëzoj edhe për interesimin, sepse ne themi kemi pasur dhe raste të tjera që kemi tentuar me televizion e pikërisht parashtrim të lloj raporti dhe nuk na kanë begenisur shumë. Shumë faleminderit për këtë gjë.
Atëherë po, një nga shkaqet kryesore të diskriminimit që na ka rezultuar këtë vit lidhet me bindjet politike, është një risi, le të themi, për këtë vit, pasi në vitet e kaluara më shumë trendi ka qenë rreth shkakut racë dhe aftësisë kufizuar. Edhe këtë vit konfirmohen, le të themi, këto dy shkaqe, por le të themi në treshen e parë, në treshen e parë të vendeve hyn edhe bindjet politike. Kryesisht, siç edhe ju e evidentuat më parë, lidhen me aspektet e punësimit dhe kryesisht lidhen me aspekte e heqja nga puna për motive politike. Vetëm se duhet të specifikojmë diçka, kemi pasur një boom ankesash faktikisht të ardhura për boom në konvështrimin institucionit tonë, që nuk është se të shohim rang kombëtar, le të themi, përbën një numër të konsiderueshëm. Ndërkohë që pastaj për sa i përket vendimeve, jo gjithmonë janë përgjigjur numrit të ankesave, pasi kuptohet që jo në të gjitha rastet kur janë bërë ankesa janë evidentuar, le të themi, shkaku i tillë. Nuk është se kanë qenë. Do të thënë ka patur raste kur gjykata shprehur në favor, kundra. Tashi për gjykatën neve jemi fazë parë. Okay. Pastaj vendimet tona janë ato që shkojnë në gjykatë. Okej. Okay. Ka dhe një aspekt pozitiv, që ose mundem ta... Do e themi me të pozitive në pëtjetë. Me gjykatën, kjo është pozitive shumë e mirë në këndvështrimin tonë. Një nga problemet që kemi hasur me diskriminimin dhe parimin e barazis, ka qenë që gjykatët nuk e përtypshin mirë. Le të themi në një farë mënyrë konceptin e barazis dhe diskriminimit. Jo, nuk, akoma nuk ishin hyrë në... Sepse është një botë në vetë, është një konceptologji dhe terminologji në vetë dhe parime, është një parim shumë i veçantë vetë dhe gjykatat. Po që s'është as pak i ri, le ta themi. Absolutisht, është një nga më të vjetrit që nga revolucioni francez, që ose do flasim. Por ideja është që gjykatat e kishin shumë të vështirë dhe nuk i trajtonin, mundohen t'i evitonin çështë sepse nuk kishin ekspertizën e duhur. Nuk kam për trajtim kështu. Tash një gjykatë. Megjithatë, një pjesë e këtyre ankesave apo shumica na tregonin më shumë shifra, kanë shkuar drejt administratës publike këto ankesa apo ka patur edhe ankesa që lidhen me sektorin privat? Si janë ndarë? Çështjet e punësimit janë edhe në sektorin publik dhe në sektorin privat. Po kryesisht kanë qenë për administratën publike, normalisht. Publik, pa diskutim. Ka dhe një rritje në lidhje me sektorin privat, por kur bëhet fjalë pastaj për bindje politike, absolutisht lidhet me sektorin publik, sepse me sektorin privat bindje politike kemi pak vështirë që ta po, është më ndryshe, ama natyrshëm na shkon mendja në momentet le të themi kryesore, që do thotë se të paktën diskriminimi për bindjen politike duket sikur ka, edhe pse është ju po thoni që 2018 ka patur një rritje, një shtim të këtyre ankesave, në fakt ne dim që her pas here me ndryrimin e qeverive gjëja e parë që ndodh është të shtohet ky numër i ankesave për largimin nga puna për bindjet politike. Tani fakti që është kthyer edhe në 2018 sigurisht e bën disi më të çuditshëm rastin. Shiko, unë se nuk është një fenomen i ri apo jo, e kemi hasur gjithmonë për sa kohë ka zgjedhje në Shqipëri ka dhe të tilla largime. Thuaj zakonisht diçka trish që ndodhin. Pikërisht. Nuk ti të them pse në raste të tjera le të themi nuk ka pasur një boom të tillë ankesash lidhje me por specifika nëse doni në rastin konkret është që lidhen kryesisht me ankesa të ardhura nga një subjekt ose nga një kundrejt një subjekti caktuar. Kundrejt një ka raste të shtuara kundrejt një institucioni. Ideja është që kur dikush bën një ankim te komisioneri, që zakonisht nisi me mosbesimin, kuptohet që ka ndaj institucione njerëzore. Dhe pastaj në momentin marr një vendim diskriminimi, le të themi fillojnë shpërndajnë fjalën. E pra që filani institucionin funksionoka, do të thënë marrin zemër nga njëri tjetri. Kryesisht janë raste të lidhura me një pushim kolektiv që ka ndodhur në një subjekt shumë të madh. Dhe pastaj le të themi duke shpërndar fjalën tek njëri tjetri, ka pasur dhe një shtim të madh ankesë. Tani, në përgjithësi, njerëzit rritur bëjnë si bëjnë dhe janë përgjegjës edhe të përgjegjshëm për gjërat që ndodhin dhe për veprimet që ata ndërmarrin, siç është rasti i ti mendon se të shbër një padrejtësi dhe ti merr përsipër të ankohesh. Dhe është shumë mirë kjo gjë. Përmendim pak edhe rastet e diskriminimit në arsim, sidomos në rastin e fëmijëve që kanë të bëjnë me fëmijë me aftësi të veçanta, edhe që nuk pranohen në shkollat e zakonshme apo mos pranimin e regjistrimit të fëmijëve të komunitetit rom, që është apo edhe komuniteti egjiptian në shkollat 9 vjeçare. Si zgjidhen këto raste? Edhe pasi zhbën një ankesë, ka vjuar me një regjistrim të mundshëm të këtyre fëmijëve? Është me shumë interes pjesa e arsimit të fëmijëve. Absolutisht, edhe neve kemi fokus veçantë, kuptohet, bëhet fjalë për fëmijë. Sidomos diskriminimi i fëmijës është një nga gjërat më të rënda që mund ndodhë, sepse me urrit që në fillim e diskriminim është pasojë shumë e rëndë për jetën.
Në rastin e fëmijëve me aftësitë veçanta, problematika më shumë ka qenë moscaktimi i mësuesit ndihmës. Do të thonë neve kemi një sistem që fëmijët me aftësitë veçanta duhet të jenë të integruar në sistemin e zakonshëm. Por nga ana tjetër duhet që shteti të garantojë caktimin e një mësuesi ndihmës. Kuptohet, mbasi kuptohet çfarë nevojave veçante caktohet dhe mësuesi. Dhe ajo që na ka ndodhur është që nuk është caktuar mësuesi, ose është caktuar shumë vonë. Po kjo ka kosto të madhe. Kjo ka kosto absolutisht të madhe. Problemi tjetër që na ka lindur është që shqyrtimi që shtjes në një farë mënyrë në këtë raste, faktikisht do duhet bëhet shumë shpejt, sepse në momentin që vjen ankesa dhe ti pastaj do duhet bësh të kalojnë 2 ose 3 muaj në momentin që vendos, kuptohet që i ke parajgjuar arsimin fëmijën, sepse koha i ikën dhe viti akademik le të themi mbaron. Ajo që kemi vënë re është që vendimet zbatohen në lidhje me këtë gjë, por më shumë neve nuk na intereson në aspekti i zgjidhjes rast konkret, sepse në këtë në lidhje me një fëmijë të veçantë situata u parajgjikua. Ajo që neve na intereson më shumë dhe i kemi bër, është një rekomandim pastaj që i bëj Ministrisë së Arsimit, që të marrë masat para se të fillojë viti shkollor, që të zgjidhë gjitha këto situata dhe në momentin që fillon viti shkollor, çdo gjë, çdo fëmijë me nevojë të veçantë që është regjistruar të ketë dhe mësuesët ndihmës. Tash për sa i përket mësuesëve ndihmës, duhet kuptojmë një diçka. Kemi pasur një rritje në aspektin sasior, por kemi një mangësi të madhe në aspektin cilësor. Që do të thotë nuk mjafton thjesht, nuk mjafton thjesht të caktojmë një mësues, një njerëz, një person fizik që do të rrit me një fëmijë. Duhet që të jetë një njerëz i specializuar, i profesionalizuar të kuptoj mirë nevojat e këtij njeri dhe ta ndihmoj realisht në nxënje, në marrjen e mësimeve. Dhe kjo na ka rezultuar le të themi për momentin që jemi jo shumë efektive, çka do të thotë që nevojitet një trajnim shumë intensiv dhe shumë i madh i këtyre njerëzve që marrin përsipër me këtë punë, që është vërtet e vështirë nga njëra, por nga ana tjetër japin edhe një ndihmë shumë të madhe realisht fëmijëve që kanë nevojë për këtë suport nga ana. Po në rastet, kalojmë në një tjetër kategori, në rastet kur ka patur diskriminim për shkak gjendjes ekonomike. Shkurtimisht, jemi vetëm 2 minuta dhe do donim të preknim sa më shumë raste që ju shqyrtoni. Çfarë ndodh në momentin që dikush ndihet i diskriminuar për shkak gjendjes ekonomike? Në çfarë raste? Zakonisht kur flasim për gjendje ekonomike, flasim për një lloj diskriminimi që lidhet edhe me disa shkaqe të tjera dhe kryesisht gjendja ekonomike lidhet me komunitetin rom dhe egjiptian. Që do të thotë këto komunitete rezultojnë të diskriminuar në mënyrë të shumë fisht, edhe shumë për shkak race, edhe për shkak gjendje sociale, edhe për shkak gjendje ekonomike. Bëhet edhe si justifikim deri diku. Jo tamam justifikim, domethënë gjendja ekonomike në raste direkte lidhet edhe me ndihmën ekonomike, me mosdhënien apo me mosaktimin e tjerë. Por në shumë aspekte pasaj gjendja ekonomike lidhet edhe me aksesin. Për shembull, një rast që kemi pasur shumë interesant ka qenë me universitetin, në Universitetin në Tiranë, ku praktikisht qytetar, student të komunitetit të rom, të cilve do duhet i ule tarifa, apo t'i përgjysmohet tarifa, apo t'i hiqet tarifa universitare, nuk i është hequr nga universiteti. Dhe atje kemi pasur raste që janë sjell në zyrën e komisionerit dhe kemi dalë me vendime diskriminimi në lidhje me këtë gjë. Dhe për ta përmbyllur për atë se çfarë mund të jetë kurioziteti i këtë momenti gjithë atyre që po na ndjekin. Komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi ka të gjitha mekanizmat për dorë çdo gjë për hetimin, studimin, mbledhjen e fakteve dhe më pas edhe ligjore që na jepen, ligjore. Ligjore të fakt. Ka shumë raste ku njerëzit mund të ndihen të diskriminuar edhe ka sa mirë që njerëzit kanë një derë ku të ankojnë. Tani, nuk besoj në shqyrtimin gjatë 2018-ës, ke patur ndonjë letër firmosur Elena Bie për diskriminim bindje politike? Jo, nuk ka patur firmosur nga Orira në Biej. Jo, nuk të kam parë sy. Gjë mirë, tregon shumë për ne. Faleminderit shumë Robert. Faleminderit ju. Faleminderit Robert, sa më pak raste paqim. Kjo është e rëndësishme. Ne kthehemi pas pak, miqtë dashur, qëndroni me ne, Wake Up vazhdon. Flash në Top Albania Radio. Unë jam Doriana Lato, këtë janë lajmet e orës 8. Qeveria miratoi një projekt ligj që parashikon ngritjen e një korporate shtetërore për të realizuar investimet publike në vend. Fillimisht ajo do të financohet nga buxheti i shtetit. Korporata do të administrojë çdo pronë publike me interes, si dhe pritet të marrë kredi brenda jashtë vendit. Ndërkohë ekspertët thonë se kjo procedurë është me shumë risk. Presidenti i Greqisë kujton Shqipërisë pakicat kombëtare si kusht për perspektivën europiane. Gjatë një mesazhi për festën kombëtare të pavarësisë së vendit, Prokopis Pavlopoulos tha se sjelljet ndaj pakicës kombëtare greke, sikurse është rasti i të drejtës së pronës, përbën një pengesë të pakapërsyeshme për rrjedhën e qetë europiane të Shqipërisë. Presidenti grek foli për pretendime të supozuara e të pabazuara të çanëve.
Presidenti Amerikan do të nënshkruaj sot një dekret që i njeh sovranitetin Izraelit mbi lartësitë Golan, ndërsa do të presë në shtëpinë e bardhë kryeministri Netanyahu. Një zyrtar i lartë amerikan tha javën e kaluar se administrata amerikane po përgatiste një dokument që zyrtarizon mbështetjen ndaj Izraelit për aneksimin e këtij rajoni strategjik, i cili u mor Siriz gjatë luftës së vitit 1967 në lindjen e mesme. Presidenti kinez Xi Jinping viziton sot Parisin, por vizita e tij në Francë u paraprin nga protesta të komunitetit pro-tibetian. 1000 protestues marshuan nga sheshi të drejtave të njeriu Trocadero deri në murin e paqes në Champ de Marti me parullat Kina po vret dhe liri. Ata bën thirrje për rifillimin e dialogut mes Dalai Lamës dhe presidentit Jinping. Sport. Sonte në orën 20:45 do të zhvillohet ndeshja Andorra-Shqipëria e vlefshme për eliminatorët në grupet e Euro 2020-s në futboll. Në këtë takim kuqezinjt janë pa trajnerin Cristian Panucci, i cili u shkarkua pas humbjes 0-2 me Turqinë në ndeshjen e së premtes në Shkodër. Skuadrën e drejtojnë përkohësisht Suleman Mema dhe Ervin Bulku. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.